Noela, atëherë, cilat janë detajet më të fundit? Mirëmëngjesi Patrik, sërish, e në fakt janë bërë të ditur edhe identiteti i autorëve, i viktimave të cilët kanë humbur jetën, mirëmëngjesi në sotëm në fshatin Suk 2 të komunë në Shtrum, është autori i vrasjes është 73 vjeçari Bariam Vrapi, i cili ka shkuar në shtëpinë e të vllajt të tij, në të cilin aty ka vrarë edhe dy vëllezër të punatën dhe mbesën me armë gjahu në orët e para të mëngjesit ditës së sotme, është konfirmuar dhe orari rreth orës 8 në këtë fshat. Në fakt edhe policia në vendin e ngjarjes dhe po vijon ende shkaqet, ende nuk është bërë i ditur motive të cilat kanë shtyr 73 vjeçarin drejt vrasjes së dy vëllezërve të tij në këtë mëngjes. Dhe jemi edhe duke shkuar në vendin e ngjarjes për të informuar më tepër edhe rreth informacioneve të mëtejshme të cilat do të vinë në këtë mëngjes me këtë vrasje të pesë fish që ka ndodhur në familjen Vrapi në fshatin Suk 2 të komunës Shtrum, Patrik. Pra, edhe njëherë, bëhet fjalë për një 73 vjeçar që është autori i ngjarjes. A ka një informacion mbi moshën e dy viktimave tjera, pra dy vëllezërve të autorit të ngjarjes? Dy vëllezërit e tjerë janë përgatësisht të moshës 79 vjeç dhe 43 vjeç. Dy vëllezërit e tjerë nuk dihet nëse kjo ka ndodhur për një konflikt më parshëm, vrasja në armë gjallë në këtë mëngjes. Përgatësisht janë dhe moshat e viktimave, të cilët kanë humbur jetën në këtë mëngjes pikërisht nga dora e vllajt të tyre në armë gjallë. Mbesa është e mitur, pra mbesa autorit ose viktima e fundit e kësaj ngjarje është e mitur apo e moshë madhore? Sepse mbesa është e moshës 17 vjeçare, është moshë adoleshente e moshës 17 vjeçare mbesa e cila ka humbur jetën edhe ajo nga dëgjaj i saj. A ka informacione se ka pasur një konflikt pronësia, apo diçka të kësaj natyre, pra sepse zakonisht nga këto nisin? Janë të gjitha pistat të cilat pohetohen nga policia, nga drejtoria e policisë së qarkut Ushtrit, të konfliktet më parshme, pronësi, por ndoshta edhe ndonjë borxhi mundshëm. Janë të gjitha pistat në hetim dhe ende nuk është ngushtuar rrethi për të çuar pikërisht në atë që ka shkaktuar vrasjen e pesfisht në familjen Vrapi. Ende po vijohet për motive dhe ende nuk janë zbardhur motivi kryesor i cili mund të shkaktuar këtë vrasje. Për sa mund të jeni me grupin e xhirimit në vendin e ngjarjes, Emanuela? Duke pas parasysh largësi. Besoj se për 30 minuta ose 40 minuta do të jemi në vendin e ngjarjes, duke qenë se fshati ndodhet larg dhe normalisht në zonat rurale infrastruktura rrugore nuk është shumë e përshtatshme që na favorizoj lëvizjen në shpejt. Qartë. Mirë, të falenderoj Emanuela.